Kjo më kujton policimin në komunitet që e bën sipas sistemit danes që ka dështuar në të tëra format në policinë shqiptare. Urdhroni ku është policia në komunitet. Që është sistemi mirë, po ka dështuar. Po sepse Danimarkë funksionon. Është tjetër histori. Ashtu sikur krijuan programin Shkolla Qendër Komunitare, si qëllimi i programit Shkolla Qendër Komunitare nuk ishte që ta nxirnim shkollën nga konteksti, po për të gjitha këto probleme që po diskutojmë sot, të kthehej shkolla që është në fakt nukli që të bërë radiografinë e çdo familje. Pra një mësues, nëse do të njohi çfarë ndodh në një familje, pra një mësues që shoqëron fëmijën nga klasa e parë deri në të nëntën, ai e di shumë mirë se çfarë probleme gjenerohen atë familje, se shikon sjelljen e fëmisë. Dhe qëllimi ishte si të krijohej fryma që shkolla të kthehej në miqësore. Dhe problemi është që nëse ne do vazhdojmë me këtë lloj trajnim, ai nuk kishte edukim, ai ishte trajnim. Trajnim për edukimin shëndetësor ose për edukatën shëndetësore apo për edukatën seksuale të fëmijëve të tyre duke trajnuar prindrit. Nuk bëhet në këtë format. Çfarë ka funksionuar nga sistemi danes, komisar? Nuk dua fare të jemi. Faktikisht termi policimi në komunitet është një term i gjerë. Ku përfshin edhe shkollat qendër komunitare. Dhe nga drejtoria e përgjithshme ka ngritë struktura. Ka ngritë struktura që ka seksione vetëm për policimin komunitet në komisariate. Dhe këto merren dhe me edukimin në shkolla. Janë 20 ndihmës specialist që merren vetëm thjesht me edukimin në shkolla. Janë të dedikuar vetëm për këto që trajtojnë. 20 në gjithë Republikën e Shqipërisë? Jo, 20 janë në qarkun e Tiranës. 20 në qarkun e Tiranës kanë dhe specialist me gradën në komisar që merren me zbatimin e programit siguria e trinjve, që përbëhet nga tre faza që ka tema. Shkojnë trajnojnë në përshkolla? Absolutisht, në klasat e 6-ta në çdo kohë mund të gjesh në shkollat e Tiranës punojës policie me uniformë që merren bashkë me drejtorinë arsimore, ka është bërë kurrikula, programi e gjitha. E cila është një gjë që vlen thua? Është gjë pozitive sepse aty transmetohen mesazhe për dhunën, për bullizmin, për dëmet që shkakton alkooli, duhani, drogarat e lehta, mësohen rregullat e sigurisë rrugore për nxënësit, ka një angazhim maksimal, do më thë, nuk hidhet poshtë ajo punë që bëhet, ndodhin dhe ngjarje, ndodhin se nuk... Nërkom shkruen për ju, komisar, thë nëzojnë, të më thuaj komisarit që organizohen festa ditlindje në shkollë, se sigurisht e bëjnë për zgjidhje, nga klasa 8 dhe 9, marrin bira, bëjnë gëzuar në shkollë, është skandal se i kam parë fëmijët e mi që marrin pjesë dhe fëmijët, do më thënë, jo të vetët, por të thënë nga shokët, pjesë, marrin pjesë dhe i ofronë që rase dhe oficerve të siguris madje në këto festa. Tani kjo është përgjësie e se cilit pra, për diskutime. Stafit pedagogik dhe oficeri është siguris, dhe thamë dhe jërë, nuk është në barësit policisë, por është në barësit të Ministrisë Arsimit. Ai thjesht ky modeli që thot drejtori se fakt na e çojnë dhe me emra shkollash, te shkolla Drita Pelingu, edhe rastet me arka, me Red Bull edhe me birra. Më vjen shumë keq që edhe në këtë rast un prisja të marrim ca përgjegjësi dhe të themi çfarë mund të bëjmë më mirë. Në qoftë se për çdo gjë që diskutohet, paketa e sigurisë në shkolla, policimi në komunitet, thua është shumë e mirë, po ndodhin këto, tani o nuk kuptojnë realisht se çfarë po ndodh, ose të bëjnë një përpjekje që thjesht të vazhdojnë atë propagandë. Në fakt janë të dështuar. Edhe nëse janë 20 oficer dhe shkojnë një herë në gjatë gjithë vitit në një shkollë, se aq i bie me grafik në gjithë qarkun e Tiranës, se është qarku, pra mendoni dhe bashkitë e tjera dhe gjithë shkollat, kjo e tregon qartë që nuk mund t'japi asnjë lloj produktiviteti edhe nëse e bëjnë që kanë dyshimet e mia që e bëjnë. Ajo që unë dua të kaloj edhe si mesazh, është e rëndësishme që ta kuptojmë që do duhet që më shumë para dhe më shumë vëmendje të shkoj tek shkollat tona. Do duhet që shkollat tona të mos shikohen thjesht si ambiente për të bërë mësim, por dhe si ambiente sociale, kulturore, ku nxënësit rinë, qëndrojnë, mësojnë dhe kanë një...
ambient socializimi. Mësusi, Krida, mësusi është kthyer në njëri që duhet plotësoj gjithë ditën e Perëndis vetëm letra. Shumë letra, shumë dokumenta, shumë regjistra. E kanë futur brenda një sistemi SMIPI i cili i bën që të hedhë notat edhe online, të hedhë mungesat online, ndërkohë që nuk japin kopje fizike që është shumë e vërtetë. Fizike, dhe ata nuk merren dot se është edhe prindaj mësusi, ka dhe shtëpinë vet, etj, etj, nuk është një mësus që jeton vetëm në shkollë. Ka dhe gjitha, dhe nuk merre dot më që të kuptoj profilizimin e nxënësi, ç'a nevojë ka nxënësi. Asgjë, asgjë. Dhe mësusi, dhe unë ja kam paraqitur këtë, mësusi edhe këtë sistemin SMIP do duhet ta bëj nga celulari vet, me internetin e vet, me çdo gjë, me kostot e veta personale. Dhe po e degradove mësusin në këtë farfeje, që ta kthesh thjesht si një punonjës, burokrat, burokrat, pa shpirt dhe pa botë emocionale dhe kohë fizike për të kaluar me nxënësit, patjetër që ty do të degradoj sistemi, sepse pastaj do shikosh vetëm regjistrin siç tani. Do ta mbyllësh formalisht si procedurë. Do shikojmë notat, hëse që nga notat e mira. Që notat kishin të mira në rastin. Hëse që nga notat e mira dhe hajde kalojmë. Pastaj edhe se si janë marrë ato nota, e se si janë pyetur dhe se si funksionon që sistemi është histori e madhe. Hajde të punojmë gjithë bashku, hajde mos punojmë me klishe, është shumë e mirë kjo, shumë e mirë ajo, nuk e di si ka ndodhur, dhe pastaj na ndodh një gjë edhe më e madhe, të kthehemi dhe të bëhemi realist. Parat janë, vullnetet janë, s'kemi pse të ndahemi për këto gjëra, sepse fëmia nuk ka ngjyrim politik, hajtë ta bëjmë. Po që ta bëjmë, do duhet fillimisht pranojmë që ka problem, dhe këtu s'po pranojmë që ka për të vërtetën e kësaj gjëre. Problem. Mirë, kemi arritur në çastet e fundit Top Story, Tomi, nëse ke një fjali, okay. Ka qenë një moment në universitete, diskutonim për hapjen e dyerve dhe portave të universiteteve dhe hyrjen e të gjithë studentëve që donin të arsimoheshin në arsim të lartë. Ajo pati problemet e veta, një filtr që nuk filtroi më të mirët, por përsëri ishte një shans dhe një oportunitet. Erdhi një moment që stafet pedagogjike të studiuara në Perëndim thonin që në fakt ne nuk jemi duke formuar njerëz me arsim të lartë apo në universitet, jemi kthyer si policimi në komunitet, si i mbajmë nja 6 orë nëpër universitete, dhe në fakt nuk formsojmë dot as në këto kapacitete, as në këto mungesa, dhe as në këto logjik të mungesave strukturore midis lidhjes së gjimnazit me universitetin, me tregun e punës, me atë që është kërkimi shkencor, shumë. Por një nga gjërat ishte që përfundonim mbledhjet e stafeve pedagogjike akademike dhe thonim, po më mirë që nuk janë nëpër kafene dhe janë në sallat e universiteteve, pavarësisht se ç'i cilësi marrin dhe ç'i diplom përfitojnë dhe sa fitojnë nga ajo. Jemi sot në një ditë në cilën diskutojmë që nga oborret e shkollave të miturit shkojnë nëpër burgje, për gjëra të cilat duket që nga ajo që tha Karamuço, ajo që tha komisari, zoti Shytaj dhe Eugeni, e nxënësi i kimituri që e ka bërë këtë vepër kriminale që duke se do të rrezikoj disa vite, 10 vite në burg, ende nuk e kupton se çfarë ka bërë, sepse vetëm kështu mund thuhet që nuk ka një reflektim dhe është i mpir dhe jemi disa nivele më tej të sfidës me atë që përsëri do ta them janë djajt e epokës tonë. Natën e mirë nga Top Story.